ngjarje tragjike është regjistruar në kryeqytet. Bëhet fjalë për një 45 vjeçar i cili është vetëhedhur nga taraca e një pallati në ndërtim. Personi për cilin bëhet fjalë është pikërisht Olsi Ibro, i cili ka qenë i shpallur në kërkim sa i përket skandalit të mikrokredive. Ajo çfarë dyshohet që ka sjell pikërisht edhe këtë ngjarje të rëndë është pikërisht ditën e djeshme ka qenë Prokuroria e Tiranës, e cila përmes një njoftimi zyrtar bën me dije se kërkon edhe sekuestrimin e dy shoqërive, Mikrokredit Albania dhe Final. Ndërkohë në këtë moment do doja të përcillim edhe pamje të drejtë për drejta nga vendi i ngjarjes, pra bëhet fjalë pikërisht për këtë pallat në ndërtim në rrugën Ramazan Shijaku dhe ka qenë roja i subjektit i këtij pallati në ndërtim, i cili në momentin që është futur në ambientet e jashtme të pallatit ku ka marrë edhe shërbimin, ka konstatuar trupin e pajet të 45 vjeçarit Olsi Ibro.